s'jetë kështu, po është shfrytzu. Juve që flisni për protestat në Tiranë, ju ftoj që të vini një ditë bashkë me mua. Jo s'na takon me ardha ty. Po e them publikisht këtë, ju ftoj që të vini një ditë në Tiranë, të qëndroni një ditë 6 orë në protestë, që të krijoni perceptimin tuaj individual duke qenë në terren për sa i përket grupimeve të ndryshme dhe mënyrës se si është organizuar protesta. Nuk na takon neve, na mundemi me anë Tiranë veç me i shiju bukuritë të Shqipërisë, për ndryshe në këtë pjesë nuk na takon neve me u marrë. Jacqueline, ju do të kuptoni që rrëmbimi i një qytetari shqiptar buzdetit dhe gjuajtja me sprej i policisë të shtetit po buzdetit është arsyeja pse jemi revoltuar. Ajo ka qenë casus belli, ajo Unë e thash prap, Jacqueline, unë e thash, po shpresoj që e kam gabim. Parti e Shqipërisë apo Gjenerata Z janë të pavetëdijshëm sa që të dalin aty në shesh për 27 ditë rend, pa e ditur pse po dalin. Edhe kjo më vjen shumë keq, është shumë ofenduese për bashkëkombasit tuaj. Vetëm po ta them një gjë, unë e thash shpresoj që nuk është që shumë po e them. Unë e thash këtë gjë që në fillim. Unë e thash këtë gjë që në fillim. Qytetarët nuk dinë sepse po dalin dhe qytetarët dolën për Zvërnecin dhe tani ka 27 ditë që sipas jush dalin çdo mbasdite për 6 orë. Po unë e kisha pas dëshirë shumë më dëgju fillimisht ka po flas. Unë e den sepse e bëjnë. Një shqiptar bashkë me diasporën mblidhen për një muaj pa e ditur sepse po e bëjnë. Jacqueline, unë si fillim veç pak lutem Linda. Si fillim vetëm kisha pas dëshirë më dëgju kur e përfundoj fjalën, edhe më ma kuptu fjalën. Nuk arsyetohet në asnjë moment ngjarja në Zvërnec. E kuptoni dhe ju, nuk e di se çfarë profesioni që keni, po e kuptoni dhe ju që kjo nuk ka ndodhur ndonjëherë në histori shqiptare. Që shqiptarët të protestojnë për 30 ditë. A ka mundësin të flas tash? Kjo është një ngjarje historike dhe ju e kuptoni që kjo ngjarje historike nuk ka të bëjë vetëm me Zvërnecin, por ka të bëjë me shitjen e tokave shqiptare. Unë ju shpjegova edhe një herë sepse po protestojnë. A mundem veç lutem, a mundem veç strategjik.